Deputetja e Lëvizjes Vetëvendosje, Adriana Matoshi ka reaguar për rastin e procesit të numërimit të fletëvotimeve në Qendrën Komunale të Numërimit në Komunën e Mitrovicës. U mundën me vjedh Mitrovicën me exit poll-e dy herë, por dështuan keq. Pas dështimit me exit poll-a, e paskan aktivizu prokurorinë, o flaka me ju dalt krejt juve bashkë me mahallën e lushtakëve se nuk vjedhet Mitrovica. Sun e kanë marrë as Vuçiçi as Radojçiçi e as ju tybe kurrë, veç sabër, se qysh e ka pastru Albin veriun, ka me pastru edhe jugun, kismet, se nuk ka shanse me fitu krimi aty ku ka fitu populli. Urime Faton Peci, se lujtët hibridat, ka shkruar ajo. Ministri i Financave dhe anëtari i Lëvizjes Vetëvendosje, Hekuran Murati, ka reaguar ashpër ndaj deklaratave të Partisë Demokratike të Kosovës lidhur me procesin zgjedhor në Mitrovicë dhe akuzat për manipulim të votave. Në reagimin e tij, Murati thekson se Kosova tashmë njihet për zgjedhje të lira dhe të ndershme, një meritë kjo që sipas tij i takon Lëvizjes Vetëvendosje. Murati kujton se para se Vetëvendosje të hynte në garat zgjedhore, procesi në Kosovë nuk ishte gjithmonë i pastër, duke përmendur raste të vjedhjeve të votave dhe shifra të dyshimta të pjesëmarrjes në vendvotime, veçanërisht në bastionet e PDK-së. Ai e cilëson akuzën e sotme të PDK-së për manipulim zgjedhor si një rrëfim për mëkatin e tyre, duke e krahasuar me rrëfimin e një mëkatari për veprimet e tij. Në vijim postimi i tij i plotë. Tash e sa vite Kosova shquhet për zgjedhje të lira që zhvillohen pa probleme të theksuara dhe që, për këtë, merr edhe lëvdata nga ndërkombëtarët. Një meritë e madhe për këtë i shkon pikërisht Lëvizjes Vetëvendosje, me komisionerët dhe vëzhguesit e saj të cilët ndër vite kanë mbrojtur votat dhe integritetin e zgjedhjeve qoftë edhe me trupat e tyre. Këtë meritë, tashmë na e kanë pranuar publikisht edhe kundërshtarët tanë politikë. Para se Vetëvendosje të futej në garën zgjedhore, zgjedhjet në Kosovë karakterizoheshin jo rrallë me vjedhje industriale të votave e me vendvotime, ku dalja ishte sa 120% e numrit të mundshëm të votuesve. Kjo ndodhte kryesisht në zona që njiheshin si bastione të PDK-së. Prandaj, kur pikërisht PDK-ja tash bërtet "Kapeni hajdutin", kjo akuzë në fakt është rrëfim për mëkatin e tyre, njësoj sikurse mëkatarët që rrëfehen për mëkatet që kanë bërë. Partia që do të hyjë në histori se i nxori simpatizantët e saj në shesh për të festuar humbjen, jo një herë por dy herë brenda një muaji, tash po kërkon shfajësim për dështim. Turp.